Unë jam Flamur Sholen nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 Lucern dhe japim sim online në matematikë. Në Zvicër këtu. Qendrë Zvicërës, do më thonë. Lucerni është qendra e Zvicërës qendrore, Zvicëra është, do të thotë, Zvicëra qendrore, asë që thotë emni është qendra e Zvicërës, Zvicra është në qendrë të Evropës e unë jam në qendrë të Lucernit. Dhe të vend më të mirë për me japë mësim të matematikës nuk ka ku me gjithë. E kem ditën e hanë 3 maj 2021. Jem të variacionet me përsëritje. E gjeni gjithërën e përshkrim, po është gjeni dhe thëtë një link cilë nuk është i përkëthyrë në gjuhën Shqipe, për mu pa, s'ka problem, sepse unë jam rritë me gjuhën Gjermane, ka këtu e kom kry shkollën prej fillores deri te në altë studime juve ju duhet, mendoj, në gjuhën Shqipe, tekstit ju duhet në gjuhën Shqipe, mendoj që është mirë me përkthyer ato tekste në gjuhën Shqipe, ju ndihmojnë shumë për përgatitje në provime, është shumë e qartë, po mirë. Variacioni me përsëritje n barra zi 4, do të thotë kemi 4 elemente. Cilat janë ato? Të zgjidhim këtu A, B, C dhe D. Katër shkronjat e para të alfabetit. Ja, në gjuhën shqipe A, B, C, Q, po, ne përmarim A, B, C, D. A, B, C, D, me na dalu C nga Q, mos me pas aty në i farë, mos me pas konfuzion, përzirje. Ne të kemi ma thjesht, ma kjartë, e pra A, B, C, D. Filoj me rastin 0 pozit. Dhe thëtë, në vend që me pas një pozit, nuk kemi fare pozit këtu. Ne dhe thëtë, N bara zi 4, K bara zi 0. Si pas formulës, N në fuqin K, apo 4 në fuqin 0, kjo rezulton në. Me tjera fjallë, si pas formulës si bje që e kemë do të thëtë rastin në të cilën një targë pa numra kalkulohet si njëhet si një konstelacion. Mendoj kjo është komplet gabimisht. Nuk mendoj se pastaj na duhet edhe nëse kemi një pozit, dy pozit me kalkulu gjithashtu gjithër plus një, pra ta mendoj se duhet këto me shkru vetëm nëse kë është mbi 0. Do të thëtë kjo nuk vlen pasi ke në këtë rast nuk është mbi 0, por është bara zi 0, dhe kjo është gabimisht. Nëse nuk është kështu, ju lutëm me korrigjon. E pro mirë, do thëtë, më dërgoni një mesaj, një koment, në parë problem, mos hezitoni fare. E pro, e kemë tani rastin me një element, sot targa në zirë me ke bara zi një. Ne e nëzirim targën A, targën B, targën C, targën D. Në dhe të kemi këtu N në fuqin K në këtë rasta, 4 shkronja, por vetëm një pozit, 4 konstelacione unike. Shkoj me rastin e dytë, kemi këtu K bara zi 2. Dhe të të kemi dy pozita kësa e radhe. Si pas formules, cilën formule përdorim, a kemi drejt për përsëritje? Po, kemi drejt për përsëritje. Pas e kemi ma pak pozita se so elemente, jem të, dhe të thëtë, me përsëritje. Jem të variacionit, edhe me përsëritje sepse kemi drejt me i përsërit këto elemente. Dhe i kemë këtu në apën e parë, i kemë këtu AA, AB, AC, AD. E shuim krasimin me permutacion, do e shuim kur kalujem dikun të pak ma vonë, do e shuim atë. BA, BB, BC, BD.
CACB CCCD edhe pastaj DA DB DC DD 4 8 12 edhe 4 16 konstelacione unike. Ja, formula, shkojmë me formula n në fuqin k i bjen 4 në a sa pozita e kemi 2. K është 2. 4 në 4 orë. E pra 4 herë 4 rezulton e 16, a? E mirë. K barazi 3. 1 2 3 pozita, a? Do të kem drejt me shkru a a a. A a b, a këtë kem pa në hyrjen në hyrjet në temën variacion me përsëritje. A me përsëritje duhet me qenë duket e pazaj apo jo, a se nuk është me përsëritje, po me përsëritje. A është kjo korrekt ajo? A mit, çka vjen? Mit me mit vidrolum. A me përsëritje, jo, është me. Është e pazon, me përsëritje, në rregull. E pra kem këtu A, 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 B, A, C, pastaj A, A, D, e kështu më radh. Përdorim direkt formulën. Ne kem drejt të thotë çdo element me përdor po aq sa ekzistojnë pozitat, në këtë rast n në fuqin k, n do të thotë është 4, ha, 4 elemente i kem. Dhe kem drejtim përsëri këto sot dojmë në çdo pozitë, në 3 pozita. Dhe kjo është 4 4 4, ha, kem parë se është 16 herë 4, derisa 16 herë 4 është 40 plus 24. Në 40, 40 plus 46, 24, 64 konstelacione unike. Dhe në fund të kemi k barazi 4. Këtu na duhet me do me pa edhe një rast më special, ha. Këtë çdo shtam edhe te kish qenë mirë nëse i kisha prezantuar edhe te n barazi 3. Por s'ka deri tani shojmë këtu pastaj, pas pak e shojmë. Edhe tani kuptojmë tamam, do të thotë bashkë çfarë diferencën me permutacion në përsëritjet. Kem 4 pozita, do të kem drejt me shkru A, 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 B, A, A, C, e kështu më radhë, D, në fund të D, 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 4 herë. N në fuqin K është barazi 4 në fuqin 4. Dhe kjo është 4 herë 4 herë 4 herë 4. Në 4, sa e kemi këtu? 4 në fuqin 4. Është 256 konstelacione unike. Mm. 256 konstelacione unike. Mirë, kjo është sa i përket, më thonë deri te kjo pjesë. Tani, në krahasim me permutacionet, të permutacionet, e kem këtu, e kom shkru këtu, n, du të me qenë shuma e këtyne grupeve, këtyne klasave. Nga në maksimum, du thët, nuk mundu me pas ma shumë pozita se sa elemente. Këtu për kundra zi, kjo nuk është të kufizuar. Në pastrojmë këtu në fillim, të pastrojmë këtu, dhe të shojmë edhe dy raste. Shtes, në kem drejt, me thonë po mirë, po shkrim këtu k barazi 5. 5 pozita, 1, 2, 3, 4, 5. Ne kemi këtu A, B, C, D, A, B, C, D, A, B, C, D, A, B, C, D,
B, C, D, ja, i kemi 5 pozita, do thot na, tani mundu me 4 shkronja, me nxerë dhe një targ me 5 her on, apo A, B, A, C, A, D, ja? Pastaj A, 3A, edhe jashtojmë B, B, A, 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 B, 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 C, B, D, ja? A, C, A, C, B, C, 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 D, e kështu më radhë. Dhe thëtë, tani po kreju në targa me 5 element, me 5, dhe thëtë me gjatësin 5, ndërsa i kemi vetëm 4 shkronja në disponim, a, kjo është lejuar, pse jo, dhe i kemi këtu N në fuqin K. Sa element? 4, në cilën fuqin 5, a? Dhe thëtë, të variacionet, a, ndalim me përmutacionet e variacionet, ke mundet me qenë maj madhë se n, do thot nuk i kemi ndo një obre limite, do thot nuk i kemi një limit në të sipërme, obre, di obre limite, di obre limite, kufiri i sipërme, do thot nuk kemi këtu ndo një kufir të sipërme, se përket ke, ja këtu, ke përmutacionit, këtu ke du të me qenë shuma e grupeve, a, të keve, du të me qenë në maksimum n, nuk kem drejt me pas më shumë, a, në fund, më shumë pozita se sa elemente, a, ndërsa këtu të variacionit, këtu, a, kem drejt me pas më shumë pozita se sa elemente, pasi, a, kem drejt, a, po, për flasin dhe për variacionit, me për sërit, a, këtu kem drejt, dhe thët njëjtë në shifër, me printu disa herë, po, të marrim, si shembë, dojmë me kryu targa me 10 shkronja, 10, po, 10 elemente, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, po, e shumë të për para, ne, këtë, 2, 4, a, jemi këtë, dikon, 5, a, shumë, 3, 2, 3, 2, a, kështu, po, shumë, se janë 10 shkronja. Por, po, thujmë se këtu targa vetëm me A, B, C, D i plëcojmë, a, fillojmë me targën e parë, A, gjdo pozit me A. Çdo pozitë me A. Pastaj, ha, shkojmë, e ndrojmë shkronjën e fundit në B, pastaj në C, pastaj në D, pastaj këtë shkronjë këtu, e kështu me radhë. Ha, dhe i kemi këtu, do thotë në çdo pozitë B, C ose D, ha, do thotë në pozitën e parë këtu e vendosim, kemi drejt 4 shkronja me vendos. Të njëjtë 4 shkronja kemi drejt me vendos në pozitën e dytë pastaj, në pozitën e tretë, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dhe thot 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, so është kjo? Po kjo është 4 në fuqin 10. Sepse edhe këtu, këtu të 3 shi, ke bara zi 3, 3 pozita. Në pozitën e parë, kem pas opcionin me i vurë, dhe thot me i vurë aty, me i vurë, si thot, me i pozicionu 4, një nga 4 shkronjet, ose A, ose B, ose C, ose D. Në pozitën e dytë po ashtu, në pozitën e tretë po ashtu. Në rastin e 4 pozitave, gjithashtu e kemi në dispozicion A, B, C, D, e pozicionim një nga 4 shkronjat në pozitën e parë, në pozitën e dytë gjithashtu, të tretën gjithashtu, të katërtën gjithashtu.